Gjithashtu ju bëjmë dije që sot në orën 9 ka marrë një njoftim nga Partia Demokratike e Shqipërisë, e cila më drejtohet me njoftimin që në zbatim të nenit 16.2 regulores të Parlamentit të Republikës Shqipërisë, bazuar në nenin 6 regulores grupit parlamentar të Partisë Demokratike, miratuar me vendimin numër 24 datë 3 shtator 2023 të kryesisë Partisë Demokratike, vënë në dijeni se kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike është kryetari Partisë Demokratike Zoti Lulzim Basha. Ka kërkuar Zoti Berisha për procedurë, më pas Zoti Bardhi. Të dashur qytetarë dhe qytetarë që ndiqni hapjen e këtij sesioni parlamentar. Zonja deputete, zotëri deputet, ju ftoj për një moment të përfytyroni shpellën më të madhe të mafjes që imagjinata juaj mund të përfytyrojë. Drejtoni sytë këtu, në këtë krah, dhe kjo është më e madhja në Europë dhe në botë. Ky parlament është i bazuar, i tëri mbi krimin, mbi drogën dhe vjedhjen e shqiptarve. Isi, telefon, Sky, ICC, Ankor Chat, dëshmojnë se ju keni dhunuar në mënyrën më flagrante, keni vjedh votën e shqiptarve dhe nuk meritoni asnjë ditë qytetart. Sepse kur psikologjinë, kur ndërgjegjen, kur logjikën ta infiltron